Vllaznia padyshim ishte mbretëresha e Mercato sa i përket afrimeve të lojtarëve, por ditët e fundit fati nuk ka qenë me shkodranët. Edhe pse kampionati nuk ka një datë zyrtare se kur do të fillojë, tekniku Thomas Bërdariç do duhet të bëjë pa dy lojtarë të rëndësishëm në kampin Kuqe Blu. Kapiteni Erdenis Gurishta dhe mbrojtësi i ardhur në Mercato në verës, Eni Imami, janë infektuar me koronavirus. Në një intervistë për Vision Plus, Gurishta tha se gjendja e tij është e mirë, dërsa tregon simptomat e para të këtij virusi. Gjendja ime është drejt normalizimit, ka 8 ditë që jam i karantinuar në shtëpi dhe po marr ilaçet që më ka dhënë doktori. Simptomat e para që më shfaqen ishin temperaturë dhe dhimbje koke. Pastaj me kalimin e ditëve kisha dhimbje trupi dhe humbje shijet, por tani nuk kam më asnjë nga ato simptoma dhe besoj se çdo gjë është drejt përmirësimit. Si kapiten i skuadrës, Gurishta foli dhe për objektivat e klubit Shkodran, të cilat janë rritur nëse do t'i krahasoj me sezonin që lan pas. Kur largohen shumë lojtarë nga një ekip dhe afrohen shumë lojtarë të ri, normalisht që ka veshësitë e veta. Por mendoj se jemi në rrugën e duhur sepse lojtarët po ambientohen me njëri tjetrin, këtë e kemi treguar në ndeshjet e fundit miqësore, pavarësisht se rezultati ka preferenci. Pavarësisht situatës momentale jo të mirë që po kaloj për shkak të virusit, por unë mendoj se fillimi i kampionatit do të më gjejë gati. Në fund, Shkodrani bëri dhe një koment lidhur me bojkotin e Superligës. Sigurisht që ky bojkot nuk na shërben ne futbollistëve, prandaj mendoj se duhet të ketë një zgjidhje dhe të rifillojë kampionati sa më shpejt. Në rast të kundit do të jetë problem sepse do ngjeshet kalendari dhe do ngjeshet kalendari mund të kemi edhe dëmtime. Prandaj uroj që të ketë një zgjidhje dhe kampionati të fillojë sa më shpejt. Vllaznia ka ndryshuar rënjësisht nga sezoni që lan pas, pasi ka larguar lojtarë me peshë si Gilman Lika, Driçim Shtubina, Renato Malota apo gardiani i Portës Alen Sherri. Duket se me ardhjën e teknikut gjerman Thomas Bërdariç, skuadra është gati të arrijë majat e klasifikimit.